prindi përcjell për në banesën e fundit fëmijën e tij. Në këtë jetë kalimtare, njeriu përballet me sprova nga më të ndryshmet. Por ekziston një dhimbje, peshën e së cilës asnjë gjuhë njerëzore nuk ka arritur ta përshkruajë plotësisht. Është dhimbja kur një prind përcjell për në banesën e fundit fëmijën ose foshnjën e tij. Kur një jetë që sapo nisi kputet si një gjete e njom në pranverë. Në ato momente, bota përmbyset. Pyetjet e panumërta dhe një zbrasti e frikshme pushtojnë zemrën e nënës dhe të babait. Ku shkoi shpirti i fëmijës tim? A do të jetë ai në xhennet? A do ta takoj përsëri? Sot, përmes dritës së Kuranit famlar dhe fjalëve të profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, do të udhtojmë drejt përgjigjeve që shërojnë plagët më të thella të shpirtit dhe sjellin një ngushëllim që vjen direkt nga qiejt. Islami mbron me forcë pastërtinë e fëmirisë. Ndryshe nga disa besime të tjera që predikojnë se njeriu lind me mëkat të trashëguar, Islami sqaron se çdo fëmijë lind në fitra, në pastërtinë absolute dhe besimin tek Zoti. Zoti gjithësisë në Kuranin famlar të bën të qartë se ai nuk ndëshkon askënd pa pasur përgjegjësi dhe pa i ardhur udhëzimi. Fëmijët që ndërrojnë jetë përpara se të arrijnë moshën e pjekurisë pubertetit, nuk kanë asnjë mëkat të shkruar në librat e tyre. Ata janë të pafajshëm. Për këtë arsye, ekziston një konsensus i plotë dhe i prerë i dietarëve islam i bazuar në tekstet e sakta se të gjithë fëmijët që vdesin në moshë të vogël do të jenë banorë të xheneteve të larta. Ata nuk do të preken nga llogaria, as nga frika e ditës së gjykimit. Ata kalojnë direkt nga kjo botë e vështirësive në prehjen e përjetshme të krijuesit të tyre. Por ku ndodhen këta fëmijë tani, ndërsa presin ditën e Kiametit? Përgjigjen e ai jep vetë profeti Muhammed alayhis salam në një hadith të gjatë dhe të saktë regjistruar në Sahihun e Buhariut. Gjatë udhëtimit të tij të Isras dhe Mirajit, profeti shikoi një kopësht të pafundëm në xhenet dhe pa një burr të gjatë, rreth të cilit ndodheshin një numër i pafund fëmijësh. Kur pyeti se kush ishin ata, engjëjt i treguan se ai burr ishte profeti Ibrahim, paqja qoftë mbi të, i cili ishte ngarkuar nga Allahu që të kujdesej për shpirtrat e të gjithë fëmijëve që vdesin në moshë të njom, duke i edukuar dhe duke u dhënë dashuri në xhenet deri në ditën e ringjalljes. Sa ngushëllim i madh për një nën. Fëmia e saj nuk është i vetmuar, nuk është në errësirë. Ai është në kujdestarinë e babait të profetëve, në kopshtet më të bukura që ekzistojnë. Në një hadith tjetër të saktë, profeti alayhis salam i quajti këta fëmijë me një emër të jetë përgëdhelës, zogjtë e vegjël ose fluturat e xhenetit. Ata lëvizin të lirë në përpallatet e xhenetit, pas një breng, pas një sëmundje dhe pas një lot. Dhimbja është e pashmangshme, dhe Islami nuk e ndalon lotin apo pikëllimin e zemrës. Kur vdiq djali i vet profetit alayhis salam, Ibrahim i vogël, profeti qau dhe tha fjalët që mbeten udhërfyes për çdo prind. Syri lëton, zemra pikëllohet, por ne nuk themi asgjë tjetër përveç asaj që kënaqë Zotin ton. O Ibrahim, ne jemi vërtet të pikëlluar për ndarjen tënde. Ajo që Islami kërkon në këtë moment nuk është mos ndjenja e dhimbjes, por durimi i bukur, sabri. Reagimi i parë i prindit përcakton shpërblimin e tij. Në një hadith prekës të transmetuar nga Imam Tirmidhiu, profeti alayhis salam tregon se kur një fëmijë vdes, Allahu i pyet engjëjt e tij: "A ja morët shpirtin fëmijës së robit tim? A ja morët frutin e zemrës së tij?" Engjëjt thonë: "Po." Atëherë Allahu, i cili e di më së miri, pyet: "E çfarë tha robi im?" Engjëjt përgjigjen: "Ai të falenderoj ty dhe tha: Të Allahut jemi dhe te ai do të kthehemi." Atëherë Allahu thot engjëjve: "Ndërtojeni për robin tim një shtëpi në xhenet dhe emërojeni atë shtëpia e falënderimit, Beitul Hamd." Kjo është fitoria e madhe. Përmes durimit në këtë dhimbje të përkohshme, prindrit sigurojnë një shtëpi të përjetshme në praninë të krijuesit të tyre. Por premtimi më i bukur, ai që shuan çdo mall dhe than çdo lot, është ai që do të ndodhë në ditën e ringjalljes. Profeti Muhammed alayhis salam na ka treguar se këta fëmijë do t'i presin prindrit e tyre në dyert e xhenetit. Në një hadith të saktë regjistruar nga Imam Nesaiu, thuhet se fëmia do ta kap prindin e tij nga rroba ose nga dora, ashtu siç e kapte në këtë botë kur kishte frikë, dhe do të thotë: "Unë nuk hyj në xhenet pa prindrit e mi." Ai do të qëndrojë aty, duke këmbgulur me lejen e Allahut derisa të thuhet: "Hyni në xhenet, ju dhe prindrit tuaj." Ndarja në këtë botë ishte vetëm për një çast të shkurtër të kohës. Fëmia nuk ka humbur. Ai thjesht ka udhëtuar pak më herët për të hapur derën e shtëpisë së vërtet.
Ai është të bërë një ndërmjetësues dhe një rrugë shpëtimi për nënën dhe babain që duruan në këtë botë. Prandaj, o ju prindër që po mbani në zemër peshën e këtij malli të madh, mos u dëshpëro. Fëmia yt është i sigurt. Ai nuk ndjen më të ftohtë, as urrëtie, as sëmundje, e as dhimbje. Ai po rritet në kopshtet e Ibrahimit dhe po të pret ty. Ndërtoje shtëpinë tënde të falënderimit, përmes durimit këtu në tokë, që ta përqafosh atë përsëri aty ku lotët nuk ekzistojnë më. Siç thotë edhe ajeti i Kuranit në surën e Tur, ajeti 21. E ata që vetë besuan, edhe pasardhësit e tyre, i ndoqën në besim, ne do t'i bashkojmë me pasardhësit e tyre. Për ty që durove në sprovën më të rëndë, zogu yt i xhenetit po të pret te dera e amshimit.